Ditë në takimin që zhvillojnë sot ministrat e jashtëm të vendeve anëtare, shtetet si Gjermania, Franca dhe Italia kanë bllokuar votimin me kërkesën për plotësimin e kushteve të tyre që Kosova të bëjë hapin e parë për forcimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Tentativa e qeverisë së Kosovës përmes letrës së ministres Gërvalla u refuzua haptasi. NATO po përgatitet të dërgojë trupa ushtarake në Ukrainë, qëllimi fitestar është për të trajnuar forcat ukrainase. Sipas New York Times, një lëvizje e tillë do të mund të shkelte vijën e kuqe dhe të përfshinte në një konflikt të drejtpërdrejtë Shtetet e Bashkuara dhe Europën. Mirë, ditën e sot me GKKO ka nisur një mega operacion në disa qytetet vendit duke ushtruar kontrole, por duke lëshuar edhe disa urdhër areste për mësuar detajet më të fundit. Lidhemi përsëri me gazetarin e A2CNN, Armand Bajrami. Armand, përshëndes edhe njëherë, cilat janë informacionet më të fundit pra që vinë pikërisht nga këto kontrole të GKKO-s dhe sa masa sigurie janë ekzekutuar deri më tani? Andi, prej orëve të para, të mëngjesit sotëm, policia e shtetit me mbështetur edhe nga forcat ndërhyrjes shpejt dhe forcat rënea është duke zhvilluar, duke ekzekutuar një sër urdhër arrestesh të lëshuara nga gjykata e posaçme me kërkesë të prokurisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar në lidhje me më shumë se 40 persona të dyshuar si të përfshirë në ngjarje të rënda kriminale gjatë 5 viteve të fundit. Bëhet fjalë sërish për produktin që ka sjellë për prokurinë e posaçme dekriptimi i mesazheve nga aplikacionet e koduara Sky dhe EncroChat, të dhëna që janë përcjellë autoriteteve shqiptare nga autoritetet belge dhe holandeze, ku prokurorët e prokurisë posaçme kanë mundur të identifikojnë dhe të ngrenë dyshime në lidhje me më shumë se 40 persona si pjesë e një grupi kriminal, disa grupeve në fakt të përfshirë në ngjarje të rënda kriminale. Deri në këtë momente mund të flasim vetëm në informacione jo zyrtare, pasi prokuroria e posaçme ende nuk ka dalë me një qëndrim zyrtar sa i përket operacionit të ndërmarrë ditën e sotme që është në zhvillim sipër, por mes personave për cilët janë lëshuar urdhër arreste janë edhe ish deputeti socialist Arben Ndoka, deputeti i cili u largua nga radhët e parlamentit pikrisht për shkak të ligjit të dekriminalizimit, por njëkohësisht urdhër arreste sipas burimeve jo zyrtare ka edhe për dy nga ish anëtarët e bandës Durrësit, Endrit Dokle dhe Plauren Dervishi. I pari kishte fituar lirin pas dënimit të kryer për llogari të bandës Durrësit, ndërkohë që Plauren Dervishaj është në kërkim nga drejtësia shqiptare, ndaj tij rëndojnë përpos masës së marrë ditën e sotme dhe që pritet të ekzekutohet, janë edhe dy masa të tjera arrest në burg që rëndojnë ndaj tij, por ende të pa ekzekutuara pikrisht për faktin se Plauren Dervishaj ndodhet në Emiratet e Bashkuara Arabe, vend nga i cili nuk ka mundësi ekstradimi drejt Shqipërisë. Plauren Dervishaj ka masa më të hershme sigurie sa i takon atentatit të bërë ndaj ish prokurorit Arjan Doj, por njëkohësisht edhe për dy ngjarje të rënda kriminale të ndodhura në vitin 2005 në kryeqytet dhe në Durrës. Njëkohësisht për llogaritë e operacionit ditës sotme, urdhra arresti janë lëshuar edhe për persona të tjerë dhe gjithë operacioni për ekzekutimin e urdhër arresteve shoqëruar dhe me kontrole në një sër banesash. Kështu, policia e shtetit ka mbritur në orët e para të mëngjesit në Lezhë, në Fushkruj, në zonën e Niklës, por edhe në Tiranë dhe në Vlorë. Kur janë bërë kontrole në banesën e vëllezërve Duka në kryeqytet, por dy nga cilët ka edhe masa të reja sigurie, ndonëse dy prej tyre po gjykohen në munges nga anë e gjykatës posaçme sa i takon vrasjes Santiago Malkos, një ngjarje rënde ndodhur 3 vjet më parë në kryeqytet. Njëkohësisht kontrole ka pasur në zonën e Fushkrujës, në zonën e Niklës, ku janë kontroluar banesa të Valterit dhe Durin Bamit, për cilët sipas burimeve jo zyrtare ka edhe masa të reja sigurie, personazhe që janë lakuar edhe më herët nga drejtësia, ku Valter Bami vetëm pak muaj më parë mundi fitonte lirinë pasi qëndroi si arrestuar në ndyshimet për armbajtje pa leje. Ndërkohë që masa sigurie për njëkohësisht kontrolli janë kryer edhe në qytetin e Vlorës, në banesën e Fatmir Hysenit, i njohur edhe me pseudonimin Doçia, i dyshuar dhe personi në gjykim
për vrasjen e Santiago Malkos, por njëkohësisht i dyshuar dhe për një atentat tjetër të paralizuar në qytetin e Vlorës. Po ashtu, kontrolli janë bërë në zonën e Shijakut, në banesat e familjes Avdylaj, për disa nga antarët e cilës, po ashtu ka masa sigurie, dhe nga ana tjetër, jo zyrtarisht konfirmoj deri në këtë moment që disa nga masat e sigurisë, nga më shumë se 40 masa sigurie që janë firmosur ditën e sotme, janë ekzekutuar në ambientet e qelive të burgut, pasi të paktën 10 nga personat për cilët ka pasur masa të reja sigurie, kanë qënë të arestuar dhe në paraburgim, apo si dënuar për çështje tjera dhe për vepra tjera penale. Në tërsinë e kësaj dosje andi, vlen të theksojmë që veprat penale për cilat akuzohen në role të ndryshme personazhet për cilët janë lëshuar urdhër arresti ditën e sotme, bëhet fjalë për ngjarje të rënda kriminale, vrasje, atentate dhe akuzat të cilat rëndojnë dhe janë ngritur deri në këtë moment ndaj tyre, janë qoftë ato të vrasjes, të vrasjes të mbetur në tentativë, të sigurimit kushteve për të kryer vrasje, të grupit strukturë kriminal dhe të veprave të kryera në kuadër të organizatës kriminale. Ndërkohë, Armand, ditën e sotme, sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave Angela Gaçi është paraqitur në dyert e SPAK. Është mësuar arsyeja deri në këto momente? Po andi prej gati një ore, sekretari i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave, zoti Angela Gaçi, ndodhet në prokurorinë e posaçme SPAK. Ai mbëriti rreth orës 10:00 në ambientet e prokurisë, i pashoqëruar nga ndonjë avokat. Në burime jo zyrtare kemi mësuar që prania e tij në SPAK është pikrisht ka qenë i ftuar për të dhënë deklarime si person që ka dijeni sa i takon hetimit që prokuroria e posaçme është duke kryer mbi aferën e incineratorit të Tiranës. Për të njëjtën, po për aferën e incineratorëve, kujtoj që zoti Angela Gaçi ka dhënë deklarime në SPAK edhe tetorin e dy vite më parë, tetorin e vitit 2022, ku ka qëndruar për disa orë në ambientet e prokurisë posaçme, në ato kohë ka mbritur në përfundim të orarit të zyrtar dhe qëndrimi i tij ka shkuar përtej mbarimit të orarit zyrtar të punës në prokurinë e posaçme. Ditën e sotme ai është paraqitur në orën 10:00, siç e theksova, burimet po thonë që prania e tij është pikrisht për çështjen e inceneratorit të Tiranës, por nga ana tjetër zoti Agaçi ka dhënë shpjegime dhe ka qenë një nga personat që është pyetur edhe në komisionin hetimor parlamentar sa i takon çështjes së inceneratorëve. Kam dhe një pyetje të fundit, Armand, gjithashtu radhën për të paraqitur në dyert e SPAK ditën e sotme ka pasur edhe ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa. Ku jemi me procesin ndaj tij? Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa në fakt ka kaluar pragun e prokurisë posaçme vetëm pak minuta pasi aty ishte futur edhe sekretari përgjithshëm i Këshillit të Ministrave Angela Gaçi. Ish-ministri Beqa ka qenë së bashku me avokatin e tij. Sot është ditë e premte dhe zoti Beqa përpos detyrimet që ka në zbatim të masës së sigurisë, detyrimet për paraqitje të premten e çdo jave, njëkohësisht nga ana tjetër kujtoi që prania e tij në këtë orë të herët, pra jo në orën 15:30 kur ka përcaktimin për të paraqitur para prokurisë posaçme, mund të ketë lidhje edhe me kërkesën e tij për të marrë dhe për të zotëruar të gjitha aktet e dosjes në ngarkim të tij. Nënvizoj që çështja e inceneratorit, çështja ndjes e konsensionit të sterilizimit për të cilën akuzohet zoti Beqaj për akuzën e shpërdorimit të detyrës, është në fazën e shqyrtimit para prak, ku prokuria posaçme ka kërkuar, i kërkon në gjykatës kalimin për gjykim të dosjes në ngarkim të zotit Beqaj, por edhe tetë të bashkëpandehurve të tij. Por ajo që ka rezultuar për shkak të numrit të lartë të fashikujve, janë gati 600 fashikuj dhe volumit të madh të pandehurit refuzuan që të paguanin pasi kostoja shkonte një kosto e konsiderueshme për ta marrë në hard copy të printuar gjithë dosjen ndaj tyre. Ishte vetë gjykata e posaçme e cila shtyu seancën e parë para prake për t'ju mundësuar duke urdhëruar prokurorinë e posaçme t'ju vendosë në dispozicion të gjithë pandehurve aktet e dosjes në formë elektronike, por në seancën e shkuar ato para prake e cila po ashtu dështoi për shkak të mosnjohjes së plot me aktet të gjithë pandehurve, zoti Beqaj pretendoi se ndonse kishte marrë kopjen e dosjes, sërish kishte disa materiale të cilat nuk ishte vënë dijeni dhe të cilat do të duhej ti zotronte dhe ti këshyrte përpara se të bënte mbrojtjen e tij
në gjukatën e posaçme në seancën paraprakje. Gjithsesi ne jemi këtu para ambienteve të SPAK në dalje të zotit Beqaj, patjetër që do ta pyesim edhe për praninë e tij ditës sotme nëse ka lidhje vetëm me paraqitjen për llogaritë masës detyrim për paraqitje apo edhe për të marrë këto materiale shtesë, të cilat pretendon se ende nuk i zotron. Armand Bajrami, të falenderoj për informacionet më të fundit. Mirë, në këto momente, kreu i Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha ndodhet në një konferencë për mediat. Të ndryshojmë realitetin, apo jemi njerëz që jemi pajtuar me realitetin dhe kemi përfituar nga ky realitet? Po pse? Dhe një sekond, me etik, bërë pyetjen, merë përgjigjen, pastaj nëse ke pyetje tjetër ndiqe. Prandaj, Partia Demokratike dhe unë si kryetar i saj, sot qëndrojmë për një agjendë reformuese pikrisht për të lënë pas 34 vjet gërmadh politike si rezultat i vendosjes interesave personale të drejtuesve kryesor të shtetit dhe të politikës mbi interesat e publikut shqiptar. Është kjo nga e cila vuan sot Shqipëria. Shqipëria vuan sot pasojat e një politike tërsisht personalizuar që ka vendosur institucionet shtetërore në dispozicion të tekave dhe të planeve personale të kryeministrit, të ministrave, të kryebashkiakut Tiranës dhe kolegëve të tij, pra një grushti njerëzish që Shqipërinë e trajtojnë si pronë private. Është personalizimi i gjithçkaje, institucioneve shtetërore, i bërjes me porositë ligjeve, i debatit publik, në funksion të cilit është edhe përpjekja e vazhdueshme për të personalizuar edhe domenin më publik që duhet ketë shoqëria, që janë mediat shqiptare. Është kjo kulturë politike e cila e trajton Shqipërinë si çifligun e tyre, së pari origjina e gjithçkaje të keqe në jetën e shqiptarëve dhe familjeve shqiptare, dhe diferenca kryesore me Partinë Demokratike të Shqipërisë dhe mua personalisht. Në rekordin tim personal dhe rekordin e Partisë Demokratike, qëndrojnë përpjekje të vazhdueshme për ta shkëputur Shqipërinë nga kriza ciklike që krijon kjo kulturë e vjetër politike. Dhe tash sa vite Partia Demokratike, në ndrejtimin tim, ka hedhur hapa konkret për t'i dhënë fund kësaj politike me pasoja fatale në Shqipëri. Si jepet fund kësaj politike me pasoja fatale në Shqipëri? Dhe për shqiptarët, dy janë shtyllat kryesore: transparenca dhe fundi i pandëshkueshmërisë apo barazia para ligjit. Në funksion të transparencës, Partia Demokratike dhe unë personalisht kemi kërkuar, kemi bërë betejën, disa raste dhe ja kemi dalë, si në rastin e ligjit për dekriminalizimit, të vendosim standarde të cilat do të pamundsojnë që politika në Shqipëri të vazhdojë të jetë një biznes për një grupë politikanësh dhe të kthehet një instrument për ndryshim për qytetarët. Për këtë arsye kemi propozuar ligjin për vetëdijen e politikanëve, heqjen e imunitetit parlamentarëve, amendamentet për SPAK-un. Kemi propozuar dhe vazhdojmë të propozojmë diskursin publik dhe në rastin më të parë kur të jetë mundur dhe në diskursin institucional, ndryshime kushtetuese të cilat do të pamundsojnë që dikush të qëndrojnë pushtet për një kohë gjatë, sepse pushteti korrupton, pushteti absolut korrupton në mënyrë absolute, siç është kufizimi mandateve. Kufizimi mandateve si një mundësi për shqiptarët që të përjetojnë të njëjtat të mira që qytetarët europian dhe qytetarët amerikan përjetojnë si rezultat i qarkullimit të elitave. Pra Partia Demokratike ka një koncept të konsoliduar ndryshe për vendin, është ajo që na diferencon me çdo forcë tjetër politike, sigurisht në diferencon mua me këdo që ka patur përgjegjësit për këtë vend dhe i ka shpërdoruar ato përgjegjësi në forma dhe në mënyra të ndryshme, sepse s'mund të hiqet shenja e barazimit as midis të treve që përmendet, por fakti është që asnjëri prej tyre nuk përbën më zgjidhje për Shqipërinë dhe nuk mund të jetë zgjidhje për Shqipërinë. Ndërkohë që me platformën tonë, me hapat që kemi hedhur, Partia Demokratike ka treguar qartë që është në shërbim të interesit publik dhe jo në shërbim të interesit personal timin apo kujdo politikanit të tërë individual. Në fakt, ka paguar një çmim të lartë pikrisht për të qëndruar në lartësinë e asaj që meritojnë dhe duhet të kenë shqiptarët: një politikë me fytyrë njerëzore, transparencë, barazi para ligjit, votë të lirë dhe fund pandëshkueshmërisë.
Zoti Basha, sa e moralshme është kjo e gjitha çfarë ju thoni, kur e gjithë betejë juaj kundër këtij establishmenti ka nisur në momentin që janë cekur interesat tuaja personale, se ju keni bashkëpunuar me Ilir Metën, keni bashkëpunuar me Sali Berishën prej vitit 2005 ndjes, dhe tashmë në momentin kur Partia Demokratike nisi përçarjen, ju nisët këto akuza kundër këtyre të treve, por konkretisht dhe i Metës dhe Berishës, të cilët i keni pasur bashkëpunëtor. Sa e moralshme është nga ana juaj? Në radhë parë duhet diferenconi midis dikujt që ka qenë president, kryeministër, dikujt që ka qenë president, kryetar kuvendit, kryeministër, dikujt që ka tre mandate si kryeministër, dhe meje apo ekipit tim që përpjekje kryesore ka pikërisht diferencimin me këtë kulturë politike. Dhe diferencimin me këtë kulturë politike kemi bërë edhe kur kemi qenë në qeverisje. Ajo është që na bashkon këtu në Partinë Demokratike, fakti që kemi bërë përpjekjet tona, disa herë suksesshme, disa herë jo. Por kemi një sens të përbashkët reflektimi, dhe ky sens reflektimi ndryshe nga një pjesë tjetër nuk na çon kok ulur tek cili do padron liste për të kapur një vend sigurt në zgjedhjet e ardhshme, por na çon te kërkesa për listat e hapura, në mënyrë që qytetarët dhe jo kryetarët e partive të vendosin për bërjen e parlamentit të ri. Kjo qasje ne na çon tek barazia e votës, në mënyrë që vota shqiptarëve të peshojë njësoj dhe jo kalkulime të vogla apo manipulime me gjendjen civile të caktojnë se kush do të ketë mandatin tjetër qeverisës dhe kush jo. Tek votimi elektronik dhe numërimi elektronik, që vota shqiptarëve të mos manipulohet, numërimi mos manipulohet, mos jetë një grusht huliganësh, të cilët me pikatore vendosin se ku do shkojnë 5, 6, 7 apo 8 mandate që bëjnë diferencën midis qeverisjes dhe opozitës. Dhe në veçanti në kushtet kur Shqipëria është zbrazur tek vota diasporës, por vota diasporës në mënyrë efektive dhe të kontrolluar, e jo të kthehet në një skem tjetër gjigante manipulimi për të mbajtur në këmbë një qeveri që meriton të largohet një orë më parë. Pra janë veprat tona dhe jo fjalët që na diferencojnë, do të thoja bardhëzi, me ata që duan ta mbajnë Shqipërinë kështu siç është. Duan ta mbajnë Shqipërinë pa zgjedhje të lira, duan ta mbajnë Shqipërinë me lista të mbyllura, duan ta mbajnë Shqipërinë pa një instancë të aftë për të luftuar korrupsionin jashtë kontrollit tyre politik, duan ta mbajnë Shqipërinë si një prond përbashkët të një grushti qeveritarësh, një grushti oligarkësh, mundësisht që të kontrollojnë çdo aspekt jetës, duke përfshirë edhe presionin që i bëhet medias shqiptare. Pra, një Shqipëri që jo vetëm nuk ndryshon, po që paksohet, zvoglohet, shushet, varfrohet, poshtrohet dhe tallet. Pra kur s'ka qenë më e qartë diferenca midis një grupi njerëzish që duan status quo. S'ka rëndësi, njëri në qeveri, tjetri sapo e la postin e presidentit, tani qëllim kryesor ka të bëjë sikur është demokratin mbaruar që të marrë votat e demokratëve, ti çoj prapë tek Edi Rama, ti trafikoj atje. Këta janë njerëz që nuk ju bëhet vonë për asgjë tjetër përveç fatit të tyre personal, pasurimit të tyre, pushtetit të tyre dhe në rastin aktual frikës e të mërshme që kanë nga ora e logaris. Dhe për balë tyre, Partia Demokratike do të thoja që ndronë si forca e vetme parlamentare, por fatmirësisht jo si forca e vetme politike, ka dhe forca tjera politike, ekzistuese dhe të reja, që kërkojnë një ndryshim rrënjësor. Ky ndryshim rrënjësor në pikpamjen tonë, si që të regojnë edhe aktet tona konkrete, vjen përmes dy kolonave kryesore. Çlirimit të zgjedhjeve nga kapja që i bën oligarkia politike prej shumë kohësh, duke filluar nga ndryshimet kushtetuese të 2008-s, dhe një drejtësie efektive ku qytetarët janë të barabartë para ligjit. Dhe që diferencat jetë plot, me gjithë ata që flasin, se gjithë flasin për këtë çështje, Partia Demokratike nuk është thjesht se i artikulon këtë çështje, por i ka bërë këtë çështje prioritet të aktivitetit të vet institucional. Ndajnë kuvendin e Shqipërisë, qëndrojnë prej nëntorit të plotësuara iniciativa tona për reformën zgjedhore, iniciativa jonë për vettingun e politikanëve, për heqjen e imunitetit, të cilat i plotësohen paketës parë të reformës zgjedhore, ndërsa nga ana tjetër shohim se pas rënimit të Komisionit të Reformës Zgjedhore, e vetmja gjë që endet në terë është një farë bashkërendimi për të mos i hapur listat. Pra, ndërkohë që afrojnë zgjedhjet, ata që bënin si të marrosur nga pasioni për reformën zgjedhore, u kthyen në vegla për të shkatruar Komisionin e Reformës Zgjedhore dhe për t'i dhënë Edi Ramës një dhuratë politike mos ndryshimin e kodit zgjedhor. Pra është e qartë nata me ditën. Ku qëndron Partia Demokratike e tregojnë veprat tona,
fjalët, pastaj i merr era. Pyetja fundit, sa kohë nuk i bëhet këto për 8 vite me 8 vite me një parti demokratike të bashkuar, si do i bëni këto tani zoti Basha dhe pse nuk i bëhet gjatë këtyre 8 viteve? Pyetja kryesore që ju ishit kryet partisë demokratike, çfarë ju pengoi? Shiko, është lehtë të përpiqesh të arrish në konkluzione bazuar mbi një si më thënë fush vështrim subjektiv të asaj që ka ndodhur. Fakti është që vetimun e politikanëve ne kemi propozuar që në vitin 2016. Fakti është që ne kemi prej vitit 2016 që kërkojmë reformën zgjedhore. Fakti është që ne kemi vite që kërkojmë heqjen e imunitetit parlamentarëve dhe vendosjen e tyre para drejtësisë pa kushte njësoj si çdo qytetar shqiptar. Këto dhe shumë iniciativa tjera tregojnë se Partia Demokratike në përgjithësi dhe në leadershipin tim në veçanti ka qëndruar koherente, pra nuk ka ndryshuar kurs sa i takon qëndrimeve të saj mbi ndërtimin e një shteti përmes një kulture të re politike, një politikë me fytyrë njerëzore dhe institucione që ju kthejnë qytetarëve. Dhe që këto mos mbeteshin thjesht deklarata, ne hodhëm hapa konkret. Pa diskutim që këto realitete politike të ndryshojnë, duhet të kemi votë në kuvent për të ndryshuar. Unë nuk kam absolutisht asnjë iluzion se kjo votë do të vi këto 10 muaj të mbetur të qeverisë më të korruptuar, me kryeministrin më të korruptuar. Ndaj është e kot ta fshejmë, në fakt duhet ta shpallim, që gjithë synimi ynë është sot që shqiptarëve, shumicës shqiptarëve që kërkojnë ndryshim, t'ju shpalosim një platformë të besueshme për ta gjetur këtë ndryshim te Partia Demokratike dhe natyrisht tek Alianca jonë e vlerave. Zoti Basha i Sami Zyre nga Ora News. Në fillim të konferencës tuaj, pra ju folët për ligjin e pronave shtetërore, për ligjin e miratuar ditën e djeshme nga parlamenti. Përmendët personat të shpallur non grata që do të përfitojnë nga ky ligj, por edhe oligark. A keni arritur ende të konkretizoni emra, pra se kush janë këto persona dhe këto oligark? Indicjet fillestare të marra përmes denoncimeve që vinë Partinë Demokratike tregojnë se interesat personave të shpallur non grata për arsye të krimit të organizuar dhe influencimit korruptimit të zgjedhjeve i kanë vënë syt Institutit Albanologjik në qendër të Tiranës. Kjo është prona që një nga mira prona që bie në këtë ligj dhe që po synohet përmes këtij ligji. Megjithatë, ne bashkë me departamentin antikorrupsion, me departamentin ton juridik, po bëjmë analizën e plotë, e sigurt jetë që në momentin e parë që të kemi diçka që si më thënë është përtej dyshimit, këtë do ta bëjmë publike dhe do ta çojmë aty ku duhet të çuar në strukturën e posaçme antikorrupsion. Zoti Basha, ka pasur një reagim? Po zhvilloi për disa orë është një operacion i SPAK-ut dhe janë lëshuar 43 urdhër arreste. Disa prej emrave janë të njohur, ju i keni të rënduar ndër vit. A keni një reagim? Dhe në operacioni është në vim, dhe unë njësoj si ju e mora vesh përmes raportimit në media, sigurisht që mbështesim pas një rezervë dhe pas një kusht të gjitha veprimet e byros kombëtare të timit, strukturës posaçme antikorrupsion dhe gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar. Të gjithë dimë që krimi organizuar është një problem një gigant për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Të gjithë dimë që krimi organizuar nuk do të ishte në këto nivele nëse nuk do të ishte në bashkëpunim të hapur me qeverinë, kështu që për ne e rëndësishme nuk është diçka që megjithëse mund duket si lajm i madh, duhet të jetë rutinë, që është aksionet ndaj krimit organizuar, por është përgjegjësitë politike për fuqizimin 10 fish, 100 fish financiar dhe të gjithashëm të krimit organizuar për shkak të kësaj qeverie, për shkak të këtij kryeministri. Shumë mirë, ju pafshim. Mirë, ishte kreu i Partisë Demokratike Zyrtare Lulzim Basha në një konferencë me gazetarët. Eci më tej të majtë dhe të djathtë bashkuan votat për të miratuar me 92 kartona jeshil marrëveshjen për pensionet mes Shqipërisë dhe Italisë. Ndërsa projektligji për privatizimin e objekteve shtetërore përveç votave kundër të opozitës mori edhe 2 kartona abstenim nga Niko Kuri dhe Pandeli Majko. Erjon Braçe, edhe pse ishte i pranishëm, nuk mori pjesë në votim. Më herët në kryetaria e kuvendit Ermonela Felaj bëri thirrje SPAK që të marrë në hetim strukturën e mbrojtjes së votës të përdorur në zgjedhjet e 2021-shit nga opozita. Në zgjedhjet e vitit 2021 u krijuan të ashoquajtura struktura të mbrojtjes së votës.
për të cilat disa kolegë deputetë opozitës kanë thonë kemi marrë njerëz profesionistë për të mbrojtur votën. Ngjarja që ndodhi në Elbasan, ku vdiq një person, u vra një person nga një antar i këtyre strukturave. Ngjarja që ndodhi në Vlerë, pikërisht nga një tjetër antar i atyre strukturave, është dhe dikush tjetër që sot është duke vajtur një dënim prej 19 vitesh në burg, pjesë e këtij grupi të mbrojtjes së votës në qarkun e Fierit. Janë rekrutuar as më pak dhe as më shumë, po element kontingjent kriminal. Kjo nuk është lëndë dhe nuk ka qenë asnjëherë lëndë për prokurorinë e Elbasanit dhe as për drejtorinë e policisë atje, por natyrisht është lëndë për prokurorinë e posaçme, për byron kombëtar të hetimit dhe për policinë kriminale e cila bën pjesë në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Që të rikthehen historisë të krijimit të këtyre strukturave, ti rikthehen atyre deputetëve të cilët kam preferuar që të kenë kontingjent kriminal mbas vetësh për të mbledhur votën, sepse nuk na lejohet ne të zgjedhurve në këtë sallë. Ne ku një shumicë këtu kemi votuar ligjin e dekriminalizimit, kemi votuar për të nxjerrë nga dera kriminalët, disa këtu të përpiqen për të na futur nga dritarja. Mua më vjen keq në fakt që një zonjë si ju që drejtoni seancën, që flisni nga ajo foltore atje, mos më ndërprisni fjalën. Jo, ju pyeta pse e kërkoni fjalën. Po më lejo ta shpjegoj. Ju nuk keni të drejtë të komentoni fjalën time. E kam për procedurë. Nëse doni të flisni për këtë pikë të rendi të ditës, ju lutem teknika, jo. Ju në qoftë se e gjeni veten të mbështetur nga kriminal, ju bëj thirrje distancohuni. Kaç. T'ju vi turp juve për kolegët tuaj. Dakor? Ata për cilët thoni që janë të ndershëm, i njohin për familjar, por janë vetëm kriminal të pa shpirt. Asgjë. Dy antarët e gjykatës kushtetuese kanë qenë pro lirimit Alfred Belerit nga qelitë e Burgut. Antarët Marsida Xhaferllari dhe Sonila Betja kanë qenë pakicë në vendimin që lanë në Burg Belerin, duke vlerësuar se kjo masë është e papërshtatshme. Sipas dy antarëve, lënia në qeli kishte synuar Belerit të drejtën për të zgjedhur. Shumica vendos dhe vendimi i gjykatës kushtetuese është i padiskutueshëm, por ai i 21 marsit ndaj Alfred Belerit ka edhe mendim pakice me dy antarë që kanë qenë pro lirimit të tij nga qelitë e Burgut. Ndryshe nga qëndrimi i shumicës që konfirmoi arrestin në burg ndaj kryebashkiakut të zgjedhur të Himarës, antarët kushtetuese Marsida Xhaferllari dhe Sonila Betja e kanë vlerësuar si jo të përshtatshme këtë masë sigurie. Qëndrimi i dy gjyqtarëve në trupën nëntantarëshe të kushtetueses del në dritë në arsyetimin e vendimit ndaj Belerit. Në verdiktin e zbardhur, antarët e pakicës arsyetojnë se kushtetuesja duhet të vlerësonte çështjen jo vetëm në rrethanat e procedimit penal ndaj Belerit, por edhe funksionit kushtetues që ai pritej të ushtronte. Kriteret kushtetuese për kontrollin e çështjes duhet të ishin identifikuar sidomos nga perspektiva e kërkesave për funksionimin e përshtatshëm të bashkisë Himar, ku kërkuesi pritet të marrë pozicionin e kryetarit, institucioni i cili është pjesë e sistemit kushtetues demokratik të vendit. Është fakt se për shkak të kufizimit të lirisë personale të kërkuesit, bashkia e Himar edhe sot është ende pa kryetar, duke sjellë në këtë mënyrë edhe deficitin të legitimitetit demokratik, pra deformim të vullnetit të qytetarëve që kanë votuar. Sipas Xhaferllarit e Betjes, 7 kolegët e tyre në shumicë kanë mbajtur në vëmendje vetëm vlerësimin e kritereve kushtetuese që lidheshin me lirinë personale të Belerit dhe jo të drejtës së tij për të zgjedhur. Pa vënë në dyshim interesin publik për mbajtjen e procedimeve penale, sidomos atyre që lidhen me çështjet e korrupsionit zgjedhor, ritheksojmë se në çështje konkrete janë vënë në diskutim jo vetëm liria personale e kërkuesit, por edhe drejta për të zgjedhur dhe cilësia e legitimitetit demokratik në bashkinë Himar. Për kundër argumenteve të shumicës, gjykatat e zakonshme, si pas mendimit të pakicës në këtë vendim kushtetues, nuk kanë analizuar mjaftueshëm mbi proporcionalitetin e caktimit të masës arrest në burg ndaj Alfred Belerit. Caktimi i masës së sigurimit të arrestit në burg 2 ditë përpara ditës së votimit për zgjedhjet vendore dhe vazhdimi i kësaj mase, që e ka penguar atë në fakt të marrë detyrën e kryetarit të bashkisë, si pasojë e prezumimit të korrupsionit në zgjedhje, duhej vlerësuar arbitrare, për shkak të mungesës së garancive të mjaftueshme procedurale. Për rëdhoi, vlerësojmë se pretendimi i kërkuesit për cënimin e lirisë personale dhe të drejtës për të zgjedhur, në raport me parimin e proporcionalitetit, të lidhur me standardin e arsyetimit të vendimit gjyqësor është i bazuar. Alfred Beleri po vuan një dënim me 2 vite burg për akuzën e korrupsionit në zgjedhje, dhënë nga gjykata e posaçme.
Në 27 maj, ora 10:00, apeli i gjukatës së posaçme ka caktuar seancën e parë të shqyrtimit të ankimit të bërë nga Beleri kundër këtij vendimi. Pas pak do të ndiqni votimin për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës, nuk është në rend dite në takimin që zhvillojnë sot ministrat e jashtëm të vendeve anëtare. Tentativa e qeverisë Kosovës përmes letrës së ministres Gërvalla u refuzua haptazi. NATO po përgatitet të dërgoj trupa ushtarake në Ukrainë, qëllimi fillestar është për të trajnuar forcat ukrainase. Sipas New York Times, një lëvizje e tillë do të mund të shkelte vijën e kuqe. Duhet të ishte thjesht një formalitet, por kushtin hije për asociacionin komplikoi dhe bllokoi gjithçka. Votimi për pranimin e Kosovës në Këshillin e Evropës nuk është në rend dite dhe në takimin që zhvillojnë sot ministrat e jashtëm të vendeve anëtare. Pas lobimit fort serbisë, kanë qenë shtete si Gjermania, Franca dhe Italia që kanë bllokuar votimin me kërkesën për plotësimin e kushtit të tyre që Kosova të bëjë hapin e parë për formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe. Në këtë drejtim, ministra e jashtëme e Kosovës, Donika Gërvalla, bëri përpjekjen e saj të fundit duke dërguar një letër në Strasburg me garancitë forta se qeveria ka nisur procedurën për krijimin e një draft statuti, i cili do të dorëzohej në gjykatën kushtetuese përpara fundit të majit. Përgjigjja e tre liderëve, Macron, Scholz dhe Meloni, ka qenë e prerë duke refuzuar zotimet dhe dërguar një letër në adresë të kryeministit Albin Kurti. Fatkeqësisht, hapat që ju propozoni nuk adresojnë nevojën urgjente për hapa vendimtar drejt krijimit të asociacionit dhe rrezikojnë të minojnë mëtej dialogun e lehtësuar nga BE, lexohet në letrën e liderëve të Francës, Gjermanisë dhe Italisë. Aty theksohet mëtej se i vetmi draft statut që duhet marrë në konsiderat është ai i dorëzuar nga përfaqësuesi special i BE-s për dialogun Miroslav Lajçak. Këto zhvillime nxorën në pah dhe një përplasje mes liderëve institucional në Kosovë me presidentin Vjosa Osmani, që kritikoi qeverinë për dërgimin e letrës në Strasburg, duke theksuar se ishte një veprim i gabuar i bërë pa miratimin e saj. Mashtrim dhe përpjekje jo serioze, kështu e quajti presidenti serb Aleksandar Vučić njoftimin e Kosovës se synonte hartimin e një draft statuti të ri për asociacionin e komunave me shumicë serbe në vend. Ai tha se Kosova nuk mund të ndërmarrë një hap të tillë pa pajtimin e shtetit fqinj. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić e quajti mashtrim dhe përpjekje jo serioze nga Kosova, njoftimin se ajo synon të hartoj një draft statut për themelimin e një asociacioni të komunave me shumicë serbe në vend. Nga samiti i liderve të Ballkanit Perëndimor që po mbahet në Kotor, Vučić theksoi se Kosova nuk mund të bëjë një draft statut të tillë pa pajtimin e shtetit fqinj. Ky është një tjetër truk që Albin Kurti dhe ndihmësit e tij, përfshir Gerald Knaus dhe të gjithë lobistët e tjerë, po e bëjnë së bashku. Ata vetë thonë se tekstin e tyre do ta dorëzojnë deri në fund të majit. Kush jeni ju ta dorëzoni këtë draft statut? Marrëveshja e Brukselit është mjaft e qartë se ajo duhet të bëhet me pajtimin e Serbisë, apo nëse ne pajtohemi, duhet të jetë një tekst i dorëzuar nga Bashkimi Evropian. Shefi i zyres për Kosovën në qeverinë serbe Petar Petković tha se po ndodh një përpjekje për mashtrim dhe se letra u dërgua në çastin e fundit para takimit të Këshillit të Ministrave të Kije. Është një mashtrim i pastër përmes të cilit Kurti dëshiron tashmë detyrimin e tij nga dialogu. Petković tha se statuti i përfundimtar i asociacionit negociohet dhe aprovohet në dialogun e nivelit të lartë në Bruksel, në mënyrë që të mos jetë veprim i njëanshëm i Prishtinës. Opozita parlamentare në Kosovë kritikoi qeverinë për zotimin për të themeluar asociacionin. PDK dhe LDK thanë se letra është dërguar në adresë të gabuar dhe shumë vonë për të ndryshuar diçka në lidhje me antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës. Potencoj se në mes të datës 31 janë si në vijem. Zotimi Kosovës që do të nisë themelimin e asociacionit duke përgatitur vetë një draft statut nuk është pritur mirë nga opozita parlamentare në Prishtinë. Partia Demokratike e Kosovës, e cilësoi si mashtrim dhe propagandë letrën e ministres së punëve të jashtme Donika Gërvalla, duke paralajmëruar se kjo mund të sjellë pasoja në raportet me vendet aleate. Kërkojnë që të jetë një draft statut tjetër, të cilin as nuk e kanë diskutu, as nuk është implementu, as nuk është marrëveshje ndërkombëtare. Pra ka kalu koha kur Kosova e ka pas këtë drejtë që të draftoj një statut të asociacionit. Për lidhjen demokratike të Kosovës është e pakuptueshme që letrat i dërgohet Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës
pasi nuk është kusht nga ky institucion, ndërsa u vlerësua edhe një lëvizje e vonuar. Prandaj mendoj se është veprim politikisht i gabuar, taktikisht i gabuar dhe humbje për Kosovën, sepse Kosova tashmë ka humbë mundësinë që në këtë mbledhje të Komitetit të Ministrave të merret vendim pozitiv për antarësimin e Këshillit të Evropës. Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e quan të panevojshme letrën e ministres Gërvalla, pasi një zotim i tillë është bërë kohë më parë edhe nga tre krerët e shtetit. Një është e vërteta është se kjo qeveri e ka pranuar asociacionin, e ka pranuar në plotni marrëveshjen dhe është zotuar se do ta implementojë në tërësi. Ndërsa gjitha këto ekzibicionin që po i bëjnë me çështje dhe me veprime populiste janë veprime që po i bëjnë për hir të elektoratit të masës që i kanë votuar. Por ish zvëndësin Albin Kurtit, tashmë deputeti pavarur Akia Bazi, veprimi qeverisë është mashtrim për qytetarët dhe për të gjithë aktivistët e lëvizjes Vendosja, të cilët kanë humbur jetën për kauzën kundër asociacionit. Shkeljen mbi gjakun Astrid Deharit, kjo shkeljen mbi gjakun e gjithë aktivistëve të cilët kanë rënë me idenë e idealin që Kosova nuk do të pranoj zajednicë për mranda randit kushtetues. Kosova premtoi një mekanizëm që do të rregullonte vetë menaxhimin, koordinimin dhe bashkëpunimin e komunave serbe në Kosovë në këmbim të antarësimit të vendit në Këshillin e Evropës. Samiti BE Ballkani Perëndimor që u zhvillua në kotor të Malit të Zi u shoqërua me ngacmime mes kryeministit Rama dhe presidentit serb Vučić vetëm 2 ditë pasi Tirana zyrtare kërkoi sqarime nga ambasadori i Beogradit mbi thirrjet për krijimin e një aleance antishqiptare. Në tryezë ishte i pranishëm edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, që kërkoi nga Brukseli të bazojë politikat e veta mbi nivelin e demokracisë të secilit prej vendeve të Ballkanit Perëndimor, një deklaratë me rezervë veprimi që shkonte përtej Serbisë. Sqarimet e kërkuara nga Tirana zyrtare duke thirrur ambasadorin serb për deklaratat e zëvendës kryeministrit Vulin, duket se vijuan edhe në tryezën e samitit BE Ballkani Perëndimor, organizuar në Kotor të Malit të Zi. Ullur krah për krah, Edi Rama dhe Aleksandar Vučić u pan të diskutonin gjatë me njëri tjetrin, si para mbledhjes, ashtu edhe në pauzat mes diskutimeve. Republika e Serbisë, poshtëvani uvaženi premieri. Problemeve të fqinjësisë, shefi i qeverisë shqiptare kushtoi jo pak vëmendje, duke dalë përtej tekstit të përgatitur të fjalimit. On one hand, we nga njëra anë, flasim për gjëra kaq të mëdha dhe duam të shihemi dhe të miratohemi si shtet anëtare. Shtete anëtare europiane sa u takon mënyrës se si sillemi dhe ndërkohë vazhdojmë të bllokojmë veten. Kjo nuk ka kuptim. Dua ta lëm politikën dhe çështjet dypalçe dhe çfarëdo lloj që ekziston mes nesh, jashtë kësaj hapësire, sepse sido që të jetë, nëse bën gjithçka në mënyrë dhe stilin europian, brenda kësaj hapësire, kjo do të lehtësojë dhe paqësojë edhe atmosferën për të gjithë, në mënyrë që të merrem me çështjet dypalçe. Ndonse pa emër të përveçëm, Rama ju referua marrëdhënieve me Serbisë dhe Kosovës. Më konkret në këtë drejtim u tregua homologu i tij i Prishtinës, që kishte jo vetëm një mesazh për Serbinë, por edhe për Europën. Nëse ka një mesazh që dua t'i dërgoj BE-s nga Kotorri është ky: verifikoni procesin demokratik dhe reformat europiane në rajone, më pas bazoni politikat mbi ato të dhëna. Marrëdhëniet e mira fqinjësore në rajonin ton me njëje të ndërsjell faktike dhe de jure janë të domosdoshme për paqe, siguri dhe integrim. Ndaj kërkoj nga Serbia që ta dorëzojë Milan Radojičić në Kosovë dhe gjithashtu dhe grupin e tij paramilitar që kanë vrarë rreshterin ton, Afrim Bunjaku më 24 shtator të vitit të shkuar. Kur adha i erdhi presidentit serb, Edi Rama nuk hezitoi nga cmimin, duke i vënë para celularin që kronometron të gjatësin e fjalimit, veprim që shkaktoi hilaritet në sal. He is really counting my time. Kartës e demokracisë luajtur nga Kurti, Vučić u përgjigj me atë të ekonomisë, por duke shmangur një përplasje direkte në replika. It would be very easy for me to respond in a political way. Do të ishte shumë e lehtë për mua ti përgjigjesha politikisht ndokujt këtu që nuk mund të thon asgjë për ekonominë dhe nuk kanë thën asgjë asnjëherë për ekonomitë e tyre, por janë gjithmonë gati t'i japin leksione politike kujdo, jo vetëm mua, por kjo nuk do të bënte sens. Do të dukesha si ta dhe do të bëj më të mirën time për ta evituar diçka të tillë. Faleminderit edhe një herë dhe besoj Edi se fola goxha më pak se ti. Ndonse ti nuk e matë minutazhin tënd, por mos u shqetëso se e bëjnë njerëzit e mi. Don't worry about it.
Vučić e mbylli mikrofonin me nota pesimizmi, teksa shprehu bindjen se asnjë vend e Ballkanit Perëndimor nuk do të mund të antarësohet në BE para Ukrainës. Një qasje kjo në kontrast me optimizmin e Eurokomisionerit për zgjerimin Oliver Varhelyi, që po përgatitet të mbyllë mandatin e tij. The offer the EU has put on the table. Oferta që Europa ka vënë mbi tryezë duhet të na çojë në ciklin tjetër institucional ku zgjerimi do të ndodhë. Komisioni i Ardhshëm Europian duhet të jetë komisioni i zgjerimit, që në përfundim të mandatit të vet do të shohë anëtar të rinj të bëhen pjesë. Jam i sigurt se me sa kemi bërë së bashku në këtë mandat, Ballkani Perëndimor do të jetë pjesë e atij zgjerimi. Me mjetet që kemi vënë në dispozicion, nuk do të ketë më justifikime për Ballkanin Perëndimor që të mos jetë gati deri në 2027 për të bashkuar me Unionin Europian. Samiti i radhës BE Ballkani Perëndimor pritet të mbahet në Sarajevë. Investimi Jared Kushner në selinë e ish ushtrisë serbe të bombarduar nga NATO 25 vite më parë është bërë objekt kontradiktash midis qeverisë dhe grupeve opozitare. Protestat mëdha parashikohen të ndodhen si pasojë e këtij investimi të padëshiruar për disa, por tepër të domosdoshëm për qeverinë serbe. Opozita serbe është kundër projektit të dhëndrit të Donald Trump, Jared Kushner, për ndërtimin e disa ndërtesave luksoze në vendin ku NATO sulmoi ish selinë ushtrisë serbe në vitin 1999. Si pasoj, grupet opozitare serbe po planifikojnë protesta masive kundër një iniciative të tillë. Zyrtarët e qeverisë e kanë mirëpritur projektin, por grupet opozitare dhe shumë në publikun e gjerë janë shprehur kundër tij. Për shumë njerëz, vendi ndërtesës së komandës ushtrisë të bombarduar është një simbol i fuqishëm i rezistencës së Serbisë kundër asaj që ata quajnë agresionin NATO-s 25 vjet më parë. Udhëheqës i grupit opozitar Aleksandar Jovanović njoftoi se organizata do të përdorë të gjitha mjetet, përfshir edhe ato fizike, për të mbrojtur prishin e ndërtesës së vjetër të shtabit të përgjithshëm dhe dorëzimit tek kompania amerikane. Në momentin që do të shfaqen buldozerët e parë, ne do t'i kundërshtojmë. Ne u bëjmë thjerje, veçanërisht pjestarve të forcave të armatosura serbe, të gjithë atyre që kanë guximin të mbrojnë të vjetrën. Shtabi përgjithshëm nuk duhet të lejoj që ky krim të ndodhë. Qeveria serbe në fillim të kësaj jave nënshkroi marrëveshjen me një kompani të lidhur me Kushnerin për qiran 99 vjeçare të tokës në qendër të Beogradit për rigjallërimin e ndërtesave të bombarduara. Kushner ka konfirmuar raportet se kompania e tij ka në plan të financojë projektin prej 500 milion dollarësh. Ai do të përfshijë një hotel të lartë, një kompleks apartamentesh luksoze, hapësira për zyra dhe dyqane. Progresi ekonomik në Serbi gjatë dekadës së fundit ka qenë mbreslënës, tha Kushner, në një deklaratë që konfirmoi miratimin e marrëveshjes. Ky zhvillim do të ngrejë më tej Beogradin në destinacionin kryesor ndërkombëtar. Shtetet e Bashkuara janë të gatshme të dërgojnë trupa ushtarake në Ukrainë. Fillimisht trupa do të jenë pjesë e grupit trajnues të ushtrisë ukrainase. Një masë e tillë merret për shkak të avancimit rus në Ukrainë dhe krizës së brendshme në elitën drejtuese të Kievit, pasi Zelenski po i mbaron mandati prezidencial. NATO po përgatitet të dërgojë trupa ushtarak në Ukrainë. Qëllimi fillestar është për të trajnuar forcat ukrainase. Sipas New York Times, një lëvizje e tillë do të mund të shkelte vijën e kuqe dhe të përfshinte në një konflikt të drejtpërdrejt Shtetet e Bashkuara dhe Europën. Mungesa e fuqisë punëtore të Ukrainës ka arritur në këtë pikë kritike, thekson New York Times, dhe pozicioni i saj në fushën e betejës javët e fundit është përkeqësuar seriozisht, pasi Rusia ka përshpejtuar përparimet për të përfituar nga vonesat në dërgimet e armëve amerikane. Si rezultat, zyrtarët ukrainas u kanë kërkuar homologëve të tyre amerikan dhe të NATO-s që të ndihmojnë në trajnimin e 150.000 rekrutëve të rinj, më afër vijës së frontit për dislokim më të shpejtë. Ukraina ka mohuar shpeshherë kërkesat për trupa ushtarak në front, por duket se avancimi rus në lindje dhe situata në Kharkiv rrisin nevojën për një bashkërendim të forcave.
Në një intervist për CNN, Ministri I Mbrojtjes Ukrajinas e Rustem Umerova theksoi se tashmë Rusia ka filluar frontin e dytë të luftës në Kharkiv. Për këtë arsye nevojiten më shumë armatime dhe në kohë. All the approvals came 6 months later, so Sa kaq, konfliktet e brendshme në Ukrainë, sipas The Economist, flasin për një gjendje pesimizmi në elitën drejtuese ukrainase. Simpatia e popullit të Ukrainës me ish aktorin komik duket se po I vjen fundi. Ukrainasit e vlerësojnë atë për rolin e tij të guximshëm në mbijetesën kombëtare, por lodhja, korrupsioni brendshëm dhe përqendrimi I dukshëm I pushtetit në duart e vetëm disa funksionarëve kanë dobësuar interesin për luftën. Zelenskit I mbaron mandatin në 20 maj, por pak gjasa ka që Ukraina të mbajë zgjedhje në kohë lufte. The Economist thekson se besimi tek figura e presidentit ka rënë me 71%, ndërsa besimi tek ushtria mbetet I lartë me rreth 93%. Shikues nderuar, ishte gjithçka për aty sot, ju kujtoj për zhvillimet më të fundit. Na ndiqni në faqen tonë zyrtare aty në cnn.com. Bashkë kemi përfunduar këtu, miropafshim.